24 orë nga mbyllja e regjistrimeve në universitete, pas shtyrjeve të një pasnjëshme të afateve. Institucionet e arsimit të lartë vijojnë të kenë kuota të lira. Drejtuesit e universiteteve do të diskutojnë pas datës 1 nëntor për të parë mundësinë e rishpërndarjes së kuotave ose aplikime të reja për vendet e mbetura bosh, pasi nga ky proces edhe degët më të kërkuar asnjë universitetin politeknik dhe në ato të mjekësisë nuk ka më kandidat në listë pritje. Janë dy fakultete, Fakulteti i Arkitekturës dhe Urbanistikës si dhe Fakulteti i Inxhinierisë Matematike dhe Inxhinierisë Fizike, të cilat nuk kanë më lista pritjeje. Që do thotë në 3 ditët e fundit ose 4 ditët e fundit nuk ka më kandidat që mundet të tentojnë të regjistrohen. Aktualisht në Fakultetin e Arkitekturës janë regjistruar 179 nga 183 kuota, pra 4 kuota janë bosh. Kurse në Fakultetin e Inxhinierisë Matematike dhe Inxhinierisë Fizike janë 90 të regjistruar nga 130 kuota. Regjistrimet mbyllen në datën 1 nëntor. Ky është viti i parë në universitete ku pranimet u bën me formulën e re, sipas kritereve të vendosura nga institucionet arsim të lartë në bazë të ligjit të ri. Por herë të parë, procesi i pranimeve ka zgjatur disa muaj dhe për shkak të konfuzionit të krijuar në radhët e maturantëve, rektorët do t'i kërkojnë Ministrisë së Arsimit shkurtim të afatit të procesit vitin e ardhshëm.